Këtë mbrëmje, në emisionin për ekonomi, ekonomia më erëzën, mund të ndisht një emisionin që i kushtohet 7 vjetorit të pavarësisë të Kosovës. Çka ndodhi me energjinë e Kosovës? A u zhvillua bujësia e vendit tonë? A u ndërtua infrastruktura e Kosovës? Çka ndodhi në telekomunikacionin kosovar? A u zhvillua sektori privat? Çka u privatizua e çka mbeti? Për krejt këto, ndiqeni në emisionin special për 7 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Këtë mbrëmje në ora 21:30 në Klan Kosova.